Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Unë jam Dafina Hysa, do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 20. Do të ndalemi tek zhvillimet kryesore të ditës që në nisje do të flasim për seancën plenare ka nisur që në orët e paradites vijon me debate, me përplasje të forta mes mazhorancës dhe opozitës, po diskutohet kryesisht mandati i deputetes së Partisë Socialiste Olta Gjaçka. Kujtojmë se gjykata kushtetuese prej më së një viti i ka kërkuar kuvendit që t'i drejtohet zyrtarisht në lidhje me interpretimin nëse ka apo jo konflikt interesi zonja Gjaçka. Gjatë ditës së sot me ka pasur një deklarat edhe të zonjës Gjaçka në lidhje me këtë çështje, ne do të ndalemi më gjërësisht edhe në panelet e radhës. Në këtë momente ne do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Gerjola Hate për të mësuar më shumë mbi atë çka po ndodh në këtë momente në seancën plenare. Gerjola, përshëndetje. Të përshëndes Dafina, sikurse e theksove edhe ti, prej orës 10 vijojnë punimet parlamentare ku në rendin e ditës së ligjvënësve ditën e sotme në fakt ka njësër çështje të rëndësishme, por dominon çështja e mandatit të deputetes së Partisë Socialiste zonjës Olta Gjaçka. Ligjvënësi sot do të vendosi nëse kjo çështje do të kaloj apo jo në gjykatën kushtetuese dhe tjetë trupa gjykuese ajo e cila të vendos nëse zonja Gjaçka ndodhet në kushtet e papajtueshmërisë me kushtetutën dhe në kushtet e konfliktit të interesit sa i takon dhënjes së statusit investitori strategjik në bashkëshortit të saj zotit Artan Gaçi, ky i fundit ka përfituar statusin e investitorit strategjik dhe ndërkohë janë dy raporte që sot do të shqyrtohen në Kuvendin e Shqipërisë dhe do të votohen nga deputetët e parlamentit, dhe raporti i Partisë Demokratike, një raport prej 21 faqesh ku demokratët pretendojnë se shoqëria e cila ndodhet në pronësinë e bashkëshortit të zonjës Olta Gjaçka Artan Gaçi dhe përjedhoi edhe në pronësi të saj duke u referuar këtu kodit të familjes ka përfituar të drejta pasurore mbi pasurinë e shtetit, konkretisht si rezultati përdorimit të brigjeve të detit e cila përbën pasurisht shtetërore, ku ai ka përfituar dhe statusin e investitorit strategjik. Nga kjo shoqëri do të përfitoj zonja Gjaçka dhe zoti Gaçi për shkak se është në bashkëpronësi referuar kodit të familjes dhe në këtë mënyrë opozita argumenton se është një veprimtari fitimprurëse që buron nga pasuria e shtetit. Me këto argumenta, demokratët kërkojnë që të ndiqet praktika parlamentare që është ndjekur edhe me deputetë të tjerë, mandatit të cilëve ka shkuar për të shqyrtuar në gjykatën kushtetuese. Nga ana tjetër, raporti i shumicës parlamentare i Partisë Socialiste është thuajse evaziv në qëndrimin që mban kashi mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Ata ja lënë në dorë seancës plenare që të gjykojë nëse kjo çështje do t'i dërgojë kohet gjykatës kushtetuese apo jo. Do të presim në minutat në vijim për të parë se si do të jetë votimi i mazhorancës dhe i opozitës kashik sa çështje, megjithatë opozita e ka bërë të qartë dhe ka kërkuar vazhdimisht që kjo çështje t'i dërgohet gjykatës kushtetuese. Në një prononcim të shkurtër për media, deputeti socialist Petro Koçi deklaroi se vota e tij do të jetë kundër, megjithatë ky nuk është një qëndrim i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Do të shohim në seancë plenare se si do të jetë edhe votimi i socialistëve sa i takon mandatit të zonjës Olta Gjaçka nëse do e dërgojnë këtë çështje në gjykatën kushtetuese apo jo. Nga ana tjetër, një tjetër pikë e rëndësishme rendi të ditës është edhe komisioni i posaçëm kundër dezinformimit, një kërkesë kjo e shumicës parlamentare që synon të identifikojë interferimin e vendeve të huaja jo mike në mediat, kryesisht në mediat shqiptare, por dhe në institucione të tjera. Ka pasur në fakt disa diskutime në seancë plenare sa i takon kësaj pike. Ka qenë pikërisht deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku, e cila është shfaqur skeptike kashi këtij komisioni, duke qenë dhe duke marrë për bazë edhe disa raporte të huaja të cilat të tregojnë se media në Shqipëri nuk është totalisht e pavarur dhe në një farë mënyre e shikon ngritjen e këtij komisioni si një ndërhyrje në pavarësinë e medias. Në kërkesën e tyre, Partia Socialiste kërkon që ky komision të ketë një mandat një vjeçar dhe të ketë 11 anëtarë në përbërje, përfaqësues të grupeve parlamentare të Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike. Do të shihet në vim se si do të jetë votimi i ligjvënësve edhe sa i takon kësaj pike, ndërkohë që në krye të herës. Po, Gerjola, në fakt një qëndrim të tillë deputetët e opozitës mbajtën edhe në konferencën e kryetarëve duke kërkuar më shumë informacion në lidhje me komisionin e dezinformimit, të cili ishte synimi dhe duke hedhur në fakt duke u shprehur skeptik, duke hedhur dyshime se mund të shkonte deri në cënim të lirisë së medias në Shqipëri.
Mirë, është e vërtet, ka pasur në fakt skeptik të shumë dhe kritik sa i takon kësaj pike, pasi deputetët e Partisë Demokratike kanë argumentuar se kjo është një pikë që shumë mirë mund të shqyrtohet edhe nga Komisioni i Medias. Megjithatë, socialistët kanë argumentuar se përfshihet puna e katër komisioneve në këtë komision të posaçëm dhe është një çështje që i takon sigurisë kombëtare. Ndërkohë, Dafina ka pasur edhe një kërkesë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për të patur një ndryshim në përbërjen e këtij grupi parlamentar dhe me kërkesën e firmosur prej zotit Gazmend Bardhi rikthehen në grupin parlamentar të Partisë Demokratike të gjithë ata deputetë të cilët u përjashtuan me vendim të zotit Lulzim Basha pas krisjes që patën me ish kryeministrin Sali Berisha, tashmë rikthehen të gjithë të përjashtuarit në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Mirë Gerjola, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell. Do të jemi në lidhje më pas, sigurisht edhe në lidhje të drejtpërdrejta me punimet në seancën plenare për të parë surinë nëse do të votojnë socialistët për ta dërguar mandatin e zonjës Gjaçka në kushtetuese për shqyrtime për të marrë kjo e fundit edhe një vendim.